Kryeministri Zoran Zaev nuk I jep Filipçen dhe Hasanin. Megjithse dolën rezultatet e para nga shkaku I zjarrit, Zaev ende nguron të pranoj dorëheqjet e të parave të shëndetësisë. Sipas tij duhet pritur të përfundojnë të gjitha ekspertizat që të sjellë një vendim duke lënë të kuptohet se nuk mendon se ministri dhe zëvendës ministri I shëndetësisë bartin ndonjë faj. Nadležni se organi tek kushto u istražuat to. Тоа се како во сите земји така и кај нас, јавното обвинителство, судовите или слично. И доколку утврдат грешка, човечка, поединечна, било каква грешка, тие го адресираат тоа прашање. Овде се работи за политички момент, за морално поднесување на оставките на кои што секако јас реков дека основата и еден од најважните импути за влијанието врз мојата одлука дали да ги прифатам ваквите одлуки или не, ќе биде изворот на вештачењето. Од што се случил пожарот и како настанал пожарот. Пас пothuaj се një муаj nga shpërthimi I zjarrit në spitalin modular të Tetovës, kanë dalë informacionet e para për shkaqet e fatkeqësisë. Zjarrin e ka shkaktuar kontakti I shkurtër elektrik në kabllon vazhduese, ku ka qenë I kyçur defibrilatori, një mbushës telefoni dhe një aparat tjetër, thot raporti që doli nga Prokuroria Themelore Publike, I cili është përpunuar nga Departamenti për Hetimi Kriminalistiko-Teknike pranë Ministrisë së Punëve të Brendshme. Nga analiza është konfirmuar se zjarri ka shpërthyer si pasojë një kontakti të shkurt elektrik për shkak të presionit të madh nga defibrilatorët e kyçur, me të cilët është bërë reanimacioni një pacienti në njërën nga dhomat e spitalit. Presioni mbi kabllon ka shkaktuar zjarr në prizën elektrike nga kabllo vazhdues, në të cilin ka qenë të kyçur defibrilatori, një mbushës telefoni dhe një aparat tjetër. Kjo ekspertizë është vetëm njëra nga dëshmitë e siguruara. Pritet që në Prokurorinë Publike Themelore të arrijnë edhe raportet dhe të dhënat për të cilat prokuroria ka dhënë urdhër, si dhe ekspertiza e kërkuar nga ekspertët e Gjermanisë. Nga prokuroria thonë se në mënyrë intensive do të veprojnë në lëndën dhe do të ndërmarrin aktivitete për zbardhjen e plotë të rastit, ku jetën e humbën 14 persona, të cilët u dogjën të gjallë.